Am un canial spedicul pe cei să o hape pe mâna sode. Mirë dita o mërhabo. Sët në podcastin në Rodos me mu Artemis Krasnishin. Musafire këm, musafirin e kalium i mërë të panisën zë tjetër kërës në avjen. Edhe gjetëm një badiagji pe i drenice, suat jetë lonë. Suat mirë të erë. Faleminderit që na ke detyru me kopje se emisionit. Unë do të të dyroj, do të pranoj edhe këtë përgjegjësi. Pse përthun podcastin e... Pse përthun podcastin e Rodos, ku e ki tjetërin? Qetërin e këna bo, për këna mishit me rënë, se na e bënëm i bo një 5. Dhe e këmë konë publika? Jo i shumë, se na hi pa plonë. Gjithë shysh, si kur ke furja me zotrosh. Na e bënëm plan me full për zgjedhjen Turqi. Ku shukon kandidat losoni se djali risa që i për cilë i fart Erdogan e di. Pse duhet më na interesu zgjedhjet në Turqi? Suad. Na kanë sëndu 500 vjetë. Edhe tash duhet me interesu pak për lidhjet që na kanë bëjt me ta. Qfar lidhje na kanë bëjt me ta, Allah? Jo, shola që se që për në njënë. Nuk janë lidhjet të mira, por na kanë bëjt. Nuk kem ka hikum. A je Erdoganista? Që pa tam një këndërshtori tjetër? E këndërshtori Kilici. Kilç. Kilic Daroglu. Kilic Daroglu. Unë në më rëndësi është që mustej që ti kam. Po, elhamdulillah. Si dhe që tjetë, rosti, po mendej rezultatet e balotazhit, unë e prap jam fitus. Gjështë, dhëtë me mustej që kishë edhe këta që kishin kandidu. A më kështë që këtë farë prapa vje, ko që këtë kjeli që daroglu? Këndërshtari maj forti dhe ishtash. Kë... A gëllin e zlojë? Në fakt, të dy kompët i kanë përzi, kështë i elementet nuk më nuk janë Erdogani për shkakun nuk është nuk e përfaqëson veç konservatoristët ose muslimant që janë me shumicë atje. Po ka edhe nacionalista në grupin e vet, ka edhe të djathtë edhe të majt edhe mund ka i kanë mbledh këto varietetet e mundshme. E çapo dallëshin diçka zgjedhën në Turqi, domethënë tash Erdogani kish 49.50%. A s'ka mujtë me posë në farë koalicioni me dikën edhe me shku direkt nëse shku më në baletash? Po, te kishë di që përfundon me qëtë përqindje me siguri, kishë me ndu këtë opcion, po ajë se ka dit. A, dhe më honë ka kandidu i vetëm, du të para prakesh. Ja, ja, aj i ka pri një koalicioni, dhe më honë nuk ka qeni vetëm. Aha, okej. Okay. Dhe prej qëtë një... A, bej me koalicion, dhe më honë pas minuta ma herët që thashtë të dy kombat i kanë. Po vlonë nuk di kështë me rotla, falëshirë. E, këndërshtori ti, po ashtu e përfaqëson një kamp, një koalicion të gjon kështu të partive ndryshme, me pikpamje të ndryshme prej aty në që kanë lidhje me partitë ekstreme kurde, dhe që prej pikpamjes pushtetit shpesh janë pa si lëvizje nacionaliste, bileshoviniste, nështa, që kanë dhitë ato trazirat shpesh në Turqi, incidentet e më thetë thash. Të ke fundit, farë që shikan holot atje, së që në interesan, po për neve, është mira kesh me hu për Erdogani. Asë një politikanë se po shqip, po delë kështë publikesh për Krofur, fuqeshëm ose nëjse. Unë e preferoj me analizu situatën atje, të bo përpjekje me u distancu një farë mënyrë, me pa pe i perspektivës turke. Në fakt, na, guzelabi. Perspektivën e turqve, qytetarëve turqë, na nuk e dim, man. I vetëmi ai ka drejt legjitime me vendus cilën parti ose cilën kamp me mbështet. Për neve është më rëndësim cili do variant që të vjenë në pushtet, me i rujtë raportet e mira me ta, sepse kemi alat strategjik. Që është ta dhe su adi maherët, në kanë sënduhut. Së shpunave që në kanë sënduhut, po. Ja, sigurisht. Tash kur thonë na kanë sënduar i bën që për kesh. Sodi e tha. Ata kanë bashkëpunuar me. Ironi mos të komentoj unë se kë mund me fol vet. Po mirë e ki. Po, po bëj. Çfarë do të më thon sot me çato pesë? Tu një ironik. Ty referu narracionit zyrtar të historisë. Jo, e përmendi edhe i merri punën e këtyne aleancave që i kanë bërë dy polt, edhe Erdogan edhe Kılıçdaroğlu. Atë nëse edhe kjo nuk është pjesë në farë forme trashëgimis që e kena prej tyne, e kena vetëvendosjen, që ki personalitetet politike që kanë bagazh politik të majtë djath konservator, fetor, konservator, qysh dush quje, edhe atje
është një farë mikse që se cili ka këshyri interesat veç normalisht mësionimin kryesor fitimin e mandatet, fitimin e zgjedhje. Edhe tash edhe Turqia është pak, edhe na jim një farë formë pak a shumë sikur ata, edhe ata një farë formë sikur na, kështu që kina një farë afrije nëse mund të me thonë, se nuk është sikur se në shtete shambull përëndimure, cilat janë parti që kanë një orientim ideologjik të qartë, edhe ata nuk guxojnë me i ikë aty në vijave ideologjike, për shkak se është një farë formë është tradhti e elektoratit. Këtu manovrime lejuën vendet tjera. Si në Turqia dhe në Kosovë. Si në Turqia dhe në Kosovë, për shkak se është edhe ajo mentaliteti është tjetër ndryshe, dhe me thonë, nuk është që i kushtojnë ku me ditë sa rëndësi, ma shumë dështë i kushtojnë rëndësi figurës, sësa linjes ideologjike. E kjo ndështë ta paka shumë e ka bo këtë që e tha edhe i meri, që nuk i kanë kushtu shumë rëndësi në shta linjes ideologjike, so detyrimisht rëndësis për me i fitu zgjedhjet. Dhe më honë atje kë ka një bob një ide. Dje ose për si, dhe e publikum në fëllë drejt një opinion të një gazetari Tal Jazeera-s që në zirë ke fitus dëvërtet nacionalistët tërqë. Një farë mënyre, Erdogan e prej një ideologjie konservatore, një farë mënyre, prej pikpamjeve që i kam bilë kryetërës Erbakani, si mësusi ti ideologjik, ka kalu një farë loj prototipit politikanit kështu që e ka rritë shumë nacionalizmin, ose e ka promovu nacionalizmin tërkë. Është shëndru një politikan populist. Në raportet në periudën e Erdoganit, në veqë kemi forcu si Kosovë, kemi përjetu që është më thanë një periudë kështu të raporteve në gjeshura, i kemi dykun përmi 40 marveshje kështu të protokollume ndërmjet Kosovës edhe Turqis. 30 për ty në gjamija, a? Jo. Marveshje ndërshtetrore. A, kinja dyjarë mi alishu në bastore që të dyshit. Sluja në vezdip se në kemi pru këtu me një qizuse. Jo, përveç, hajtë, sa me të tema. Unë e katër që në kom posë historikisht preferum. Që ataj në me të repitallën e te. Ne jese pak me thy monotonisën, i nga lëllë me politikë bëllë, i kena postonat, edhe tash për Erdoganin, po mirë me trajtu për neve, dhe më thonë, halosëm kaldu ta mira keshë. Nuk është e detyrushme me trajtu, po mirë. Unë besoj që Erdogani kam ja dalë me fitu në shtatin, në rundin e dytë. Besoj që është mafë fiturës. Dhe i botit i treti mandat, ha? Edhe pse diferenca nuk është e madhe. Ajo është pushtet ose në pozicionin e kryeministrit ma vonë tash edhe të presidentit që 2 dekada, të bjenë që shtu që 20 vitë. Para vitit 1998. Që 20 vitë në pushtet. Sa zgatë një mandat në Turki? Nëse zgaboj 4. Si gjithë kënë, no? 4 ose 5, si president. Si president, mos zgabosh është 5. Ko gja shumë. Po, në periudën e ti, në qeverisjeve ti në tashën pozicionin e presidentit, Turqia naturisht është forcuar në shumë pikpamje. Mas pari është shëndru një faktor kështu për rajonin, një faktor politik për neve dhe strategjik. Për fat të ndryshimit që më hënë të rëthanave geopolitike, ja kanë ndihmu disa faktor të jashtëm, për shambull, lufta në Ukrajin, ose ma heret kë ka menagjur shumë mirë krizën në Siri, i ka marri, ka strehu qindra mira refugjat Sirian, dhe ka rujt mirë kufinin, ka shfrytzu rastin me eliminu edhe këto grupet radikale kurde, është interesant që mbrana partijës duhet e ka një lëvizi kurde nëse zgaboj, po që është pro turke, nuk është anti-turke. I mërë për shiftin tem që s'ka shumë informacion rrëth rëvillime politike në Turki, ose që apo dhjën shtetet tjera, për qëta kurd kena një shpesh, bile thujnë Ibrahim Tatlisi si është kurd.
Për çfarë populli janë kurd? A jam pak a shumë krahin, sikur na qyshin a qujtë këne herë krahin e Serbis, a qka punu, a jam turqeli edhe ta? Ose suat? Nuk e di, puna është që kurd janë numër janë shumë i madhë. Okay. Logaritë dikon 9 milion kurd që janë në atë pjesën e Turqisë, Sirisë, një pjesë Tiranit nëse nuk gaboj, nuk kam shumë informacion po e di për numër që është shumë shumë i madh, edhe kur e llogarita është që 9 milion nuk kanë shtet vetin. Po është. Është bajagë problem, është fol edhe për Erdoganin që far punë. Është problematike jo vetëm për Erdoganin, po komplet atë pjesë të botës. Po. Edhe është bajagë problematike për me u trajtu. Në anën tjetër, kur e llogarit shemull ta zëm që ata me bo shtet, po. Këto normalisht janë shtetet fuqishme shumë problematike. Po që e përmendit që ka linja kurde brenda partijës të Erdoganit, është puna që sikur në rastin kushtimisht, nëse unë me thonë si në rastin e Kosovës, që ka në pjestar të pakicës serbe, po, cilët në gjithë se i kena armiq, kushtimisht po thonë se ju gjithë serb e kema armiq, por puna është që në ka plët serb të Kosovës, cilët i pranojnë institucionet e Kosovës. E njëta është edhe me rastin e kurdëve që janë pjesë e partisë, ata nuk dojnë shkëputje prej Turqisë, normal, ata në kushte normale ishtë dosht me avoku për drejtat e kurdëve në përgjithsi. Kështu që kjo punë është bajagi problematike. Se edhe 5 milion shqiptarë nësë zga bëjë? Kanë thonë që e në Turqi. Shtot, së bëzuhet. Po, na, po, do fka një vanë shtetit të unë. Jo, problematika është... Folkloristave, ma shumë se... Nuk o statistika të sakta? Jo, po, qështja identitetit është një qështja shumë e diskutushme dhe në tjetër gjonë hakemi në bet... O, mu qa ka bo, najse nga ka bo, këgja elektorati ma, nësë i ka pej 7 milion dhe 2 milion vota, mi posë këgja është një përqinje malë, po besaj. Për Erdoganin, nëse qatë kilë Erdogani... A kam bonaj premtim për këta, për shambull, për shqiptarë ose për kurdë ose diqka? Qërë, për pikpamit e mija, nëse dikush, për shambull, kish kërku me u përgjegjë, a jëm Erdoganist, a jëm edhin kundër ti, naturisht jam largë këti rivalit të Erdoganit, kuptimin e filozofisë politike që përpiqe me ndjek, unë jëm ma shumë Erbakanist se sa Erdoganist. Erbakani ka qenë kushtimisht një mësusi Erdogan. Erdogan. A i ka qenë konservator për ka pikpamja, për ka bindja politike. Ja, pas ka kojt dinerat. Po. Jo, është, shambullaj është njëni prej ideatorve qysh me fuqizu ekonomikisht me industrializu Turqinë. A mo që dytëri arjetë të përmen ekonomin, po kovët fundit Turqia si ka ekonomin që qysh dhëtë, ose që ka posë? Që 20, po thëjmë që 20 vite Erdogan është në pushtet. Partia ti në AKP ka qeverisë qyshmo në Turqi, ka pas periuda të ngritjeve dhe të ranjeve. Tash nuk ujna me gjyku Turqinë. Mja si të nda që krejtë, po dhe. Një kontekst kohor kur ai për shembull po nxjerr drona në shitje ose vetura elektrike ose ka avancuar teknologjinë të mos ushtarake. Po, nuk mundesh me thon për një ekonomi që është e dop ndërkohë që ka është fuqizuar që ka të shumë. Natyrisht. Ajo është i vetmi shtet që më duket amerikan do të më i mëvis. Se dia ka të tjerë. Amo për Turqinë e di se informacion të kogjatë sigurët. Po, a? Do më onë, ty kush për Amerikë me pasat është Amerikanë, vjenë Turqinë, do të me po të vizë. I dyshim të dhe ty. Jam i dyshim të kogjatë. Ku e po ta fjallën, të Erbakani ka qenë për shambull kunder antarësimit të Turqisë në bashkimin dhe Evropian. Kunder lejimit të bankës botërore, do më onë me pas se lidë vetën e me kontrolu ekonomin e Turqisë. Kundër antarësimit në NATO edhe shumë pikpamje tjera, mësa e dijune ka qenë ma shumë i objektivit ti, ka qenë ma shumë i përqendrum në zhvillimin e brandshëm të Turqis me profesion ka qenë inxinjer i makineris bile është tema disertacionit të ti ka qenë motori tankut Leopard ati ka doktoru dhe më hanë në Gjermani edhe këtu që shë thot një libër autobiografik
ka investu gjatë për me ndërtu fabriken e fabrikave, ose fabriken e cila i prodhon fabrikat e tjera. Baza e industrializimit të Turqisë një mënyrë rrjedh prej tina. Prej epokës tina në kohën, kur ka qenë, kur ka fillu karrierën politike, ose pak para se me fillu karrierën politike, i ka vendos disa binar, në përmjet cilëve Turqia ka fillu me prodhu matora të makinerive të randa, të i përfshi kamionetat, e kështu, më radhë, tankseve, bulduzherave, më radhë. Por ka aspekti islam, cilë është më i mirë? Po, Erbakani është cilësusi islamist, edhe është luftu për që ato pikpami. Pe këty në dy që jenë të kandidu këndër njënit jetërit? Erdogani është ma afer ideologjisë tina, kuptohet. Edhe Erdogani për shamull ua ka leju grave me shamia, me u shkollu dhe me u bë pjesë të institucioneve të shtetit. Për para, asë që është marrë me mend, për shamull në Turqin kemaliste një farmënyre të Ataturkut me pas kësë loj drejtash gratë me shamia. Aty një u ka muhu shkollimi, u ka muhu punësimi e shumë drejta tjera. Erdogani mbi parullën e edhe të drejtave fetare një farë mënyre ka kriju një elektorat tilë që është. Po në thelë baj ka përfundu prej një konservatoristi në një politikan populist. Suat, a kime shtu në ishte? Mirë shtu. Shka me fuat? Unë më kujtu që atë më erë që e lidhë me Albinin të shka. Unë du më kalëzu ma diplomat, e rëndësirë me është që mardhanja të una me konë të mirë. Nivel, normal të mira. Edhe nëse natyrisht, nëse vazhduhen, edhe nëse fitan Kilic Daroglu, ajo normal është në favorin të unë. Po. Tash nuk e dim na qysh pak na do të me lutë dyftyshin pak a shumë. Ashtë qare, marrëdhënia ndërkombëtare ndryshe nuk shkan. Nuk shkan. A dhe në cilët e ta me ty jëmë kohë. Nuk ka miqësit për eshme, ka veç interesa, kështu që na do të me shiku interesin të unë, edhe me vazhdo fuqeshë. Jo, dhe pa mërësisht ndërimit pushtetit atje, si mas analizave dhe njëzve të zhvillimeve politike, nuk beson kërkush që ka me ndryshu qasja e Turqisë ndaj Balkanit, e as ndaj rajonit, e as në dëmahan ndaj bëgjohë politikave. Pozicionimi Turqisë ka me qenë paka shumë kjo që është, sepse dëmahan ka marrë të shohë, është ndru në faktorë të rëndësishmë politikë. Edhe pse kë kundërshtari Erdoganit një farë mënyre ka premtu rehabilitim të raporteve me Perëndimin edhe me, së dëmahan me Amerikën. E ka akuzu një farë mënyrë indirekte Erdoganin që i ka prish raportet edhe ka operu me ato që shtetë popullën ka hëngër me dy lugë. Në fakt, me të njëjtën monedhë ja këthen edhe Erdoganin në akuzat e ti, që i thëtë që është të pagu prej Perëndimit, që me gjdo kushkim me urzu prej pushtetin një farë forme, dy të kanë shfrydzu si mundësi për me përfitu vota brenda shtetit. Erdoganin atërish me nacionalistat, që le të duhet një Turqit fuqishme, edhe që nuk është e kontrolu në prej Perëndimit. Nga unat jetër, kë ju premta një farë forme në mardhanje shumë të mira, investime ku ta dion me prej Perëndimit, kështë që dytë e kanë shfrytzu për interesat ty në personalin, atërish. A kanë folë në isen për që të këndërshtarin, a u lidhë në isen me këtë bacin Fethullah Gülen? Jo, për ndryshe shtetit tërk që shbani ka provu me ataku lëvizjen në fëqishëm një farë njëre. Është cilë nështëta me qëjtë me një farë gjuhet shkencës shëndëtsis. Njërë histerike ndaj lëvizjes dhe në ka arrestu gjdo të dëshim që ka pas lidhje me lëvizjen. Prej njërzve të rëndom të deri të naj gazetara, politikanë, profesor universitara, kush do qoftë, dhe më në pavarësisht rangut. Shumë interesant si njeri kajja do sëpërua i ka posë, si u dhejtës Puqi që i kënë 2018, 2019, kërru. Fakt, Puqi ka ra dhe figura tina është fuqizun në Turqi jashtëzakonisht në shumë, sepse ka qenë një farë loj, dhe më në një periudet në ramje reputacionit tina.
edhe është përkecu prap kove të fundit pas tërmetit që ndodhi në Turqi. Man, për një herë fillun akuzat se administrata e dëmonë e qeveris, në periudën kur ka qeveris, dëmonë partia ti, është korruptu jashtëzakonisht shumë, edhe akuzat edhe të opozitës janë një pjesë e mirë, një ndërlidh me rastin konkret të marë si shembull, edhe në që është si ka dalë asmi me nëzgju mirë krizën pas tërmetit, e edhe që është ndërtu ato ndërtesa që është ka që kanë qenë shembull konkret i korrupsionit një mënyrë. Të na shpesh thojnë për kur të bëne muhabet, si muhabet kafë, si kur në për debate televizive që ka janë, e kanë cilësu Erdoganin si kur diktator. Ta është në zgjedhjet e fundit, apo të vërtetohet e kundër ta me një fjallë? Po është një vashtetit demokratik, se 49.5 i ka Erdogani, pjesa tjetër në dy parti po besoj po ndohë. O demokracit janë sisteme politike që nuk janë të ngurta, janë shumë fluide, vazhdimisht zhvillohen ose përketsohen. Me fol na për demokracinë në Turqi prej perspektivës tonë është pak edhe në çesharake se na çfarë standarde kemi ndërtu të demokracisë këtu. Nëse mos ma kesh Albinin fort, po okay. Jo, më kesh edhe me këtë kandidatin e fundit që i pa 0.44% me konvertu me numër të vota i beke sa Albini komplet në Kosovë. Mos ma shumë. Po, për shkak se Turqia është shtetë shumë i madhe dhe natyrisht që 0.44%. Se Albini ka shmen e madhe, vlo. A për që pas ka dhe matë fort. O dhe heq me në shtetë, ati si vlejnë. I merë, unë e pyetje shumë lidhje me që temë nuk këmë pas, asë nuk këmë përgadit, thjesht këmë doshme të shtru dëve do pyetje, që kam kanë interesu mu, edhe që ka interesoj në ashtalë e shoqnis te. Nëse keni diçka me shtu, jo, se une... Po që kom zëvën të moderatorin, se dy lidhje. Po do në me bjullë që ka qërë ta? Po nëse do në me ndru temë, është që tërma abet, po përndyshë për Erdoganin... Ja... Së do mi dhamë në cikë shumë, Allah. Nuk e di... Mi dhamë në famë. Dhe shqiptarë, nëse s'kanë që ka me full për Erdogan, nuk e di kush. Shqiptari parë atërës. Problemi... E përse më shpifitën zgjedhe që i rejem tani. Problemi është që ti kësë zgjedhë njerëzit e ka bumë, kështu. Me full për këtë punë. Ja, për na full pak, nëjse, edhe ti. Më falni, edhe ti edhe Saudi për vetën, o. Që e një të bo, kove të fundit. Saudi është sociolog, ma letu në flasë për të. Jo, veç do shta, kërdoj që na shikon. Me shpik një neologizm, edhe status gji. Status gji. Bajgi indjekun kështu. I këm po statusat e tjilë shumë mështim një kesh. Edhe i bëndë zakonisht tak dhe njerëz me mbi emra interesant të atin. Shumë më bëgjën që e strategi. Me Erdoganin a ke pos në një, a ju. E këm pos një përzirin. Për sotin. Laptopin që ata e kam. Një mims. A konë për Erdoganin. Në fakt për zgjedhje që shi kanë po shqiptarë zgjedhje të përshka se që dhëmë të njëtë ndite edhe në Shqipëri edhe. A, po. Edhe në Turqi, edhe me mikrofonë. Interesi, po interesi më i madh për Turqi, apo bo se që për në Shqipni. Se në Shqipni e kina këtë dhe i moshin, do më thonë, e nisi. E fokusën. Kush është që kështë shoku jetë Mustesja? A, i shoka kërë që afu. Se pas ke qitë një video, së për t'ja me lëshu. Personazh. Është sotja të loj. Qysh ku ka që pëj zjumit në ndër. Qa më ndosh me bo me këta status asada? Me ndryshu botën. Probleme, paske valla. Se shqiptari ka synimet në dhaja. Edhe sot kam metë për me ndryshu? Nuk jam larkë. Edhe sot statusë? Ma hollën e nuk e shumë, na shumë larkë. Venin tonë se shumë e vërtet. Se kem pak hunën e madhe për ofër së shumë. E vërtet, tash edhe mi e kërë mëstejshim, po, no ka bol. So adi ka te kaluat punën e egos të shumicës e pelazgve, me lytë dyshoj që është në origjinë. Se nuk e ka synimin veç për dhe të pak me sarkazm. Anti-shit punën. Ama shumë për një me, ka shumë për i ty në qashtë bindu njën, so që... Pse si në ju dynë vetë vendosi, lo? Na jemi vetë vendosja, problemi është që vetë vendosja ka dalë për njëve. Në qëfar aspekti ka dalë për teje? Na jemi që aty ku jemi konë, vetë vendosja ka dalë. Ju këkni vetë vendosja, ta ka kanë bëhë që tërsen, ha? Që të tërshkët pojnë.
Si erba, erbakoni me dëmonë. Veç jamë si kamuflaje kanë halo. Nëse son ju kom vetë edhe kështë jashtë ta emisionit, a e vëtë një apetve dëndusin këni thonë po, kështë që falni ki keshë për ta shka dush, kritikani s'ko dush, s'ko dush. Në impresion, nuk vlen përgjigja. Ta është mujna më folë lirësht. Ta është s'ko që në vonë, s'ko atë kështë. Mërë, që këtë podcasti 2, dhe më thonë, për drejtona e mire, se i mire u konë një një pej iniciaturë që në me njështë një podcast, pa ka shumë u konë edhe ideje jam, ja, por me mësu njërë s'pej tjere, po sëtë sanë s'kom së fëju, e këti këm di, thalojë në më. Që une, i falendore këti ata që nga shikojnë, që kanë hu bakt, që shkom hu po nësët me ju edhe, edhe shimi në podcastin e rollës, tash se kena caktu ditën kur që shtek. Tash varet prej neve, a shije mas shije. Kur është në spëdim së odi dhe me full najtim tjetër, lirë dhe zonë. Nëse s'pas ke përfitu kur që. A e zërën tjetër ju paguj, pra ta neve një. Nërsta së është keqë me nbyllë me një parullë, rrëft Erdogani, se si djetë punës. Por, rrëft Erdogani, është dhe rrëftë. Si vitë najtjetëri se që isëm podcastin heqë. Po, mirë, ideje mirë. Unë jo Martimis Krasni, që me mu së dëkon Suad Jetullohu, a.k.a. Mjekra. Mustesh. Edhe Imer Topanica, a.k.a. kryeredaktori i Foldrejtit. Faleminderit shumë. Faleminderit për ditë. Faleminderit. Mustesh, atë lopë më kishë. Mustesh, e që pas këndo, unë të më ushë për një mena i kërë, fa shalë. Sa shko i? Zdi një 20 minuta, për një që më sa për jetë, tani. Po? Yes, but